Jo përshëndet të njerë, që shu kom a i një mirë, shpesa një t'ja galu një ditë samat bukur, ose një notë samat bukur, sepse ta ullon t'ju rëkthy me pjesën e tretë. E keni po që ato dy video njerës kanë shku shumë mirë, edhe jem i gzu me vetën që e people channel, i kshu që po kom qep, me vazhdu me pjesën e tretë që shini doj po, në me TV, e të këshyri mi qa po del, qas po del sonte, bash me juve, shkujna. A brigada. Je, dojda. Na brigada. Se? Vamos Neymar Junior. Se? Tu e. Që më atë dritë koka, që pullet ku po s'ka ndonë. Kokaina la marihuana. A, dhe që po s'kitë ndurë të e pia. O, ne, ju po të mirë tyve, a, ajtë. O, shqiptar! Ku je me shqiptar? A, e poske sotën e shtrejnë, bravo të këftë, e poske bli... A bon ti TikTok, apo? Jo, vlo jem. Ja, ti bon. Jo, vëllaj, vlo jem, e kom edhe një vlo, jena twins, kësi, binjo. A bon e bube një foto? Hajt. O, miq, ku je, bre? E? A u lova, qa bone? O, bo, brada, o. Oto, tua, do tuka. Po, s'kam mjekër. Kajnën... Oto. Da. S'kam mjekër, ma... Me ik? Me ik? O, do. A, to, a, qaq. Po, që kaq? A, ma me qesha shem nogu. Po, knena s'kam. Knena s'kam, e për këtu vesh posh më ka dol. Super, po zraf. A, fëllë më, ajtë se... Shina. Apo me në zemë pederu, na që po ma bëjsh është tu me gumë? A, Barcelona! Që je botë? Ej! A je ti qaj që po foli shkesh për Kosovën? I can't stop. Oh, yeah. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can afford. Fight a tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress. You're in love with your teddy bear, huh? Hello, my friend. Oh, hello. Hello. Munjanju? Uaj, Shipe, apo që kënë cigare aji? Qupapi munjanju? Ma kakvi ne pričam ja ta jezik, šta kažeš ti? Sam Albana, Kosovo, nisë... Me ja sam Bosna. A, Bosna, a... Qupapi? Qupapi munjanju? Qupapi? Ej! Ba! Veq edhe një përna vynë edhe shkuëm, a po vjenë? Se ikëm? Ba, kurva! Ti koke... Ti shprehen dosh! English! Aha, okej. Okay. Do you suck cock? Do you what? Do you suck cock? Fuck you! Aj, ku më mëqa ta njërës, këtë të ku më mëqa i ku më thonë. O, rusë, ku je, be... Yeah, do you speak English? Su ka bjetë, ha? Ja, yes. Where are you from? I am from Russia. I'm from Moscow. Russia? Do you speak Russia? Oh, yeah. Пиздец, давай фото, сука, сюда! Ты меня понимаешь? Разумеешь? Не разъеми. А Германия? Йо. Колумбиян. Я, бре. Шептор, я по этой Германии. А с помня? А ну помня? Просто покур. А по дар ТикТок, Ютубе? Пайпо. Я у неё... Таулан Табоза, бай видео на ТикТок, а на Ютубе.
Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Pësa për kje, që o mërqë? Mo mërë mësë rikë shu se për më tutu, o vlo, kesh pak, kesh pak. No, e, m-m. Kesh pak. Kesh pak, vlo vë jem. Mo se zbë një. Haram. Haram. Haram? Na, da sënëh, sënëh. Kesh, e, good, bravo, e, që shtu mirë. Ej, kuku, ja ka njës femnat shumë po shohë, na. O, busi! Ku je busi? Ej, që qërë më përdolin një shqiptarë, se vështë huj përdolin këtu. Që a bës, që tu jemi në për ty, edhe unë pjela kasi që si. I, të kajtë kem ty? Që shi? Të kajtë kem? Unë jam i Ravesi. A, të më thonë i Kosovës, mirë, vështë tu i Kosovës qatë. Okej, Kosovës. Që shi kemë? Unë e Visarë. Visor, e këzofsh, e jem të bon një video për YouTube, a ki qef me dola ty, mos po ki qef me të hej, po thëmë. Ja, jo, falde. Of, of, kuku, kuku, e, ka dal, ka dal, ka dal, glanzam, e. Of, of, o, kuku, a, dajnë e mama, o, halo. O, okej, dajnë oma. A, dhe falin dhjet njës që e këshu që të video dhe në fund, po du mi falin ndërru shumë që e kini këshu që 3 pjesë që e kimi bon, kjo është pjesa 3, njës që s'u ka përqyot që kjo pjesa 3 që e këmë bon, a mujna mi bon 1.000 lojka që të video kom me orë pjesa 4, për ju, vetëm për ju, njërës e pot, u balafaqova me disa njërës, që s'u ka bon në moment me kesh, shku një këtu në koment, edhe dherë video në rovës, po du mi thonë, e po që ti notë samat mirë, zotë ju rujt, po që të fat edhe, mirë po pëshim.